Rikthehet edicioni 17 i festivalit ndërkombëtar të monodramës. Krahas trupave shqiptar marrin pjesë dhe të tjerë ndërkombëtar, që nga Rusia, Bosnia dhe Spanja. Ky edicion bëhet pa regjisorin e njohur Dimitër Orgocka, i cili ndërrohet pa kohë më parë. Për këtë arsye, organizatorët kanë vendosur ta çelin festivalin në qytetin e Maliqit, me homazhe për njeriun që i dha shumë teatrit dhe filmet. Për aktorin Kristian Koroveshi, monodrama përcjell gjithmonë emocione. Unë jam i lumtur që rikthehet sepse unë vetë e kam nisur shumë vite më parë nga festivali i Maliqit. Edhe e kam nisur nga ai njerëz që e ka nisur festivalin nga Dimitër Orgocka. Shumë vite më përpara kur ai më ka nxitur dhe më ka bërë të besoj kur unë isha fëmijë, ç'i do luash me aktorët e mëdhenj. Aleksandra Manasevic vjen nga Serbia në Shqipëri për festivalin ndërkombëtar të monodramës, ndërsa shprehet e lumtur që i jepet një mundësi e tillë. Vi nga Beogradi, kjo nuk është hera ime e parë në Shqipëri, kam qenë përpara 2 vitesh në Sarandë për të performuar, por tashmë jam për herë të parë në Korçë dhe më pëlqen shumë, sidomos njerëzit. Këtë herë unë nuk do të performoj, por do të jem në juri dhe për këtë jam e lumtur. Duhet të them që vinë njerëz nga Rusia, Bosnia, Shqipëria dhe Spanja dhe kjo është diçka e mrekullueshme. Dhe në një zë uroj të zgjedhin performuesin më të mirë këtë vit. Kryetari i bashkisë Gëzim Topçiu, i cili ka marrë përsipër organizimin e këtij festivali, dihet mirë që ky aktivitet rikthehet, edhe pse me mungesën e regjisorit dhe aktorit të njohur, Dimitër Orgocka. Ndjehem mirë në fakt që vazhdojmë një rrugë të nisur, të filluar, të nisur, të vazhduar nga i madhi Dimitër Orgocka, e për të cilën kemi detyrimin që ta mbajmë lart atë emër, nuk e din sa do t'i arrijmë. Por ne të gjithë kemi detyrimin e madhë që emrin e ti të lartësojmë më tej. E jo pa qëllim, simbolika e hapjes këti festivalit të 17 është këtu, para Palatit Kulturës që mban emrin e të madhit Dimitër Orgocka. Shfaqja e parë edicionit të 17 të monodramës do t'jetë sot, dërsa do të shëtis në të gjitha fshatrat turistik të Korçës.